Komenti im është që nuk duhet merrem shumë për folje. Duhet të shikojmë të ndjekim procesin. Procesi është krejtësisht ligjor, krejtësisht transparent. Ju keni parë që janë admisuar ofertat e dhëna nga kompanitë pjesëmarrëse. Është një periudhë e domosdoshme e verifikimit të dokumentacionit të paraqitur dhe shumë shpejt do të kemi vendimin përfundimtar të komisionit për sa i takon ofertave që janë paraqitur për privatizimin e Elbë Petrolit.